Vitamina. Deixa ela fora. Garim. Lavdi. Lavdi. Jemi në prekazin legendar, në këtë vend ku i ka rënd liria e Kosovës e popullit ton, pa dyshim që kemi emocione. E sidomos, gjatë epopes së ushtrisë lirimtare të Kosovës, gjatë epopes e familjes Jashari, sepse këto janë datat të cilat shënojnë kthesën më të madhe në historinë e kombit ton, sepse ato, kur ndodhen në vitin 1998, jo vetëm që zgjuan vedijen tonë kombëtare, por ato për herë të parë morën edhe vëmendjen ndërkombëtare, gjë që ndihmoi pastaj në masivizimin e luftës lirimtare të UÇK-s në kryengritjen e përgjithshme popullore, e cila rezultoi me çlirimin tonë e më vonë edhe me ndërtimin e shtetit që e kemi. Andaj e kemi për obligim jo vetëm ta kujtojmë me krenari, nderë, respekt gjithmonë sakrificën titanike familjes Jashari, në krye me krye komandantin legendar Adem Jasharin, por edhe të frymzohemi gjithmonë nga kjo sakrificë e lavdishme për të bërë punë të mira për vendin ton dhe për qytetarët ton. Lavdi e përjetshme të gjithë dëshmorëve, martirëve e të rënëve për lirinë e vendit ton. Faleminderit. Respektive telefon, să te iei și